Kandidatët në njësinë e 2 dhe të 6 zgjedhore Ejup Halimi dhe Bajram Rexhepi promovuan projekte të radhës, me të cilat synojnë zhvillimin ekonomik edhe në zonat e banuara me shqiptarë. Halimi paralajmëroi sjelljen e buxhetit me konsenzus, kurse për të kontrolluar të gjitha vendimet ekonomike të qeverisë, BDI synon të kryesojë me Komisionin Ekonomik. Në qeverinë e ardhshme BDI-a do të udhëheqë me kryesinë e Komisionit Ekonomik, nëpërmjet të cilave do të kontrollon drejt për drejt të gjitha vendimet ekonomike të qeverisë. Së treti, BDI do të udhëheqë Këshillin për Zhvillim të Barabartë duke garantuar më tej balancën drejt barazisë ekonomike. Nga tjetër, kandidatin e njësinë e 6 zgjedhore Bajram Rexhepi paralajmëroi ndërtimin e parkut të skimit në kodrën e diellit. Ne do bëjmë gjithçka që brenda këtij mandati të kemi të përmbushim të gjitha fazat e investimit ashtu si janë parashikuar në planin, në master planin investiv. Do bëhen shumë investime të rëndësishme në zgjerimin e shtigjeve ekzistuese, në ndërtimin e shtigjeve të reja të skimit. Karavani i BDI-s fushatën zgjedhore gjatë ditës së sotshme e filloi në Debresht, Pllasnicë dhe Cernilisht, ndërsa për sonte janë të planifikuara tubime në Krushev dhe në Ohër.